shumë bashki nuk reagojnë, e para një neglizhojnë proceset apo sensibilizimin si një element shumë të rëndësishëm për identifikimin e hershëm edhe për eliminimin e një fatkesie në rast të konkret e një zjarri potencial dhe pastaj degradon situata vetëm kur e shohin tymin edhe zjarrin që merr për masa të mëdha, i bien telefonin dhe kërkojnë helikopterin. Helikopter edhe 5, edhe 10, edhe 20 të ketë Shqipëria nuk mund dot të shuaj dhe të hedh ujin në çdo vatë zjarri. Këtë vit Ministria e Mbrojtjes ka ndarë 10 milion dollar transfer të kushtëzuar për emergjenca civile për bashkitë. Jo kudo është përdorur si duhet edhe me zgjuarësi apo me përgjegjshmërinë e duhur. Ne nuk e kemi, domethënë madhësia e vendit tonë dhe takati financiar, të themi kështu, i Shqipërisë nuk është që të mbaj të blerë helikopter, të blerë avion Kanader për shembull, që janë ata më specifikët për shuarjen e zjarreve, sepse kushtojnë 50 milionë euro. Dhe nuk është puna që nuk i kemi 50 milionë euro, puna është që mjetet e tilla kërkojnë dhe kapacitet e mirëmbajtje, dhe pastaj historitë e mirëmbajtjeve janë shumë problematike për të gjithë, jo vetëm për ne, edhe për vendet e tjera, sepse kushton shumë më tepër mirëmbajtja sesa kostoja e blerjes.